Në fuqinë e zemrës tënde. Mos dysho. O, ma pruni Zoti me hap lokalin tem. Tash edhe termokosi ka me mlidh këto, më nxe. Po me një lokal të vogël, që shte ja ka nisë edhe për Ramizin, tani u rritu zgjenu. A po me mësus? A mësus? Si sot do më kujtohet Bruce Lee-a, kur ma bajke italisht. Signor Afrim, po pin shumë qaja, një ditë kanë me tra kres. Nga mirë shka po të thëtë që kë Bruce Lee-a. Po, vëlla more Bruce Lee, veç edhe ty kanë me të vrau me pushke altia, kanë me të njek me Golinov 1.36, e s'ke me pas ku më mshef. Mësus? O mësus? Po, gjylë më falë. A jemi mësus? Hajde, hajde një ma me fshi pak trafikën. Ti beson në fuqinë e zemrës tënde. Cingi me të spek qat, a.k.a. Bling Bling Boy. Po nice, ha? Bling bling. Every time when I see in your city bling bling. Now na na ni in your city. Qik! Se i të po këtë bre? O njeri, a di more ti me kërsit? Po mëre? Qysh nuk di me këzit? Këzit e lloje që ketë, as një vije ma të gosë talon në Libjell të qes. Po m'je mirë shumë. Hani, Valla bre ke flajt. Unë me trajta? Unë me trajta? S'pe të vjen marrë me plesht i vogël. Po të them që di edhe mirë. O njeri, thash valla bre ke flajt. Ah, po fleta, pesë më kanë thonë gjumi, që aty, edhe i kisha pos një varë gjumi tronë ceng. Po, që pasha pereninu, më njeke dikush në unër, qëllë pe jëm boj, mytë nga. Ashtë vetë për sheve shpak se s'dina. Alla ile. Unë puno ti fleja. A di more që nesër e kem hapjen e kafiqit? Du të mu mobilizu krejt o njeri. Po, a? Po. Hani, bëmi kushtet, unë e punoj ma shpejt. Po çfarë kushte po don Laziman? Ha? Çfarë kushte po don big boy? Po, për shembull, bëma do kofe, një gjezve, një plen, bëmi një pesë kukra se si fut konsumit që ishin vërt mira, bëmi do portokolla, bëmi do pashteta, edhe o ca nga të sanskesh. Po, a? Ja. E kështu në pushime, ka do me shku? Ha? Në pushime, ka po ki qef me shku? Po, a, ja, tash e dimni, aftëft. Unë e kam marak në deti. Kam marak, po ja, si vjet, po vitin tjetër si të nxjetë pa kua ku me shku. Po, a? Ti a i gare po bën me mua? Ha? A market po dokna unë ty, a? Po, a? Po. Po, që, Portokolla. Jo, që të thirri Sahitin në të kallëzën. Jo, njeri, o. Jo, që, Ma big boy, një çfarë- jo. O. Stanim veç pak, O prit, prit, Laziman, prit. prit qëtash me njerë, prit, qëtash ti bi krejt, veç ngiju ti, prit. Ë, që të bëtë pres? Lesh ti kesh, të bëtë mja kolli kënë ergonin. Do më bën mire pas kështë. Ku... Oh, jetë, jetë. Pa, pa, pa. Allo. A, mirë dita, a jeni mirë? A, motra jeti? Motra e spitalit. A jeti motra e motrës tone? Po më nej, ato dy binakit, a jeni njëjtë? Se tash s've di këne kom thirrë. Po, unë jam Saiti. Sait plisi bre, po, Saiti pacienti. Ai pacienti aty që kesh, a dinaj me ples? Po, qaj, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Që shumë motra e motrës? E se tash dyja të njëjtë ju. Ngëm, a ju pëlqej dhurata? Dhurata, po, a i shlunga, a dira i shlunga? Po, e unë e kom porosi dy dhurata për juve. A që u ka prua? A din ai me një djalë bre aty që u ardhë më po mu në spital, ai shlunga, një farë kulleri. E i kom bleon dy dhurata për juve, do më hosë që pas ka prua? Kërkoj falje. Jo vallaj se pas ditë, me sigurina kesh kuptim diçka. Në rregull, a një të falje e bën motrës tone. Hajde mira pafshim, për të mirë inshallah. Oh, more Sherli, more Sherli, ah, po i guximshëm ishe ti. Alo? Po, Blisiman. Po, po, krejt mirë është. Krejt në rregull, po. Okej është. Okej. Fort mirë, fort mirë, shumë mirë, zupa, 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 zupa. Kështu, i thirra unë ato dy motrat binake, me i vet a ju pëlqej dhurata. Oh, Plisiman, ashtë kanë harru se unë i kom thonë, po nuk e di, garant kanë harru, Plisiman. O, Blisiman, mos u bo nervoz. Që që tash me njerë po nisna, po, po. Oh my God. Sorry, sorry Laziman. Unë po shkoj, edhe nëse nuk kthehna, it was nice to meet you. Keep it real. Ha? Qa the? U shec? Mos, mos të lutem, mo. Mo mos e prish flamurin. Mos e për flamuri i babës tënë, i babë gjyshit tënë. I të parëve tu. Të lasë gri lirë, ati sa ka luftu për këtë flamur. Mos e fshi, mo po zotin. Ati sa dos ma po për këtë flamur sa teka. Mos e fshi, mo. Që po kokorisi me dosh me bo vëmbre, ko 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 Se ti Po shqyrkuqe, po kush tha që po du me prish? Kush? Po që ashtu po duket? A po duket, a po po dukesh edhe ti që je normal? Po nuk je interes i heq. Hec mëre, hec, hec mëre, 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 aty me anë me buën. Shet shumë mirë, pas këtë zatu shqiponjën. Mirë ditë, alo kam, a moj dole. Plisiman, t'lutna lem të spjegona me që Plisiman, o s'kom dashtë. Shlegojnë, shlegojnë, ta doj frymën gjysë ta doj. Ku kjede tash? Okej. Shlegojnë. Ti a mu më gjete më më bo kësi farë dredhia? O jo, Plisiman, forja ke që unë. As ti zomë shlegojnë. A një shku i ke marrë orat ma shtrejta. Po shtu ken ma të... Shlegojnë. Qëre, veç i kësh falë që ka njerës të publik se komplet kryt gjysë ta kësha bot, kësha fshi si gjë kërsh. Oh, Ish, oh, Hinë mrena dhe ti e din çka, çka, çka ke bo me këto ora. Hinë mrena shpit. u kryu që me nëherë, Plisiman. Mirë dita. Mirë dita. O, kështu, kesh një ditë i mora qëtu. Ama të dosh, tash sa të kom marrë për... Vesh për, mirë dita. Mirë dita, përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, zonjusha, jeni mirë? Mirë, faleminderit, jo. Mirë, faleminderit se ky djali është me mu e nashta pak ju pengova, ju shqetësova, po... Jo, s'ka problem. Kërkej falje, a kini ju këto kësi boca kundër zjarrit? I kemi boca të sigurisë lokale, pse? A i keni, a? Po. Me të vërtet kur hina, u më kalle, thashe, për çdo rast, më mshim. Më që rigojmë, kështu, veç pak, a po shkon, dili, dili e pa një gjiro, haje një akullore, për të më që, po ve unë shpejt. Akullore? Po, me, po, me herë. Okej. Hajt, rujo. Zonjush. Po, urdhoni. Se kur të flen me fëmijë, thot një fjalë e urtë popullore, që është i lëngët. Se ky djali pak i trollavt. I kam unë dy motra, edhe i ka ble ky do dhurata, në vërtet unë i kam ble, po ky ore ka kry porosin, po me një pikë tjetër. Jo, domethonë Albi Mall, nuk e pas në ditë që e pas një, ti jem për hajr lokali. Faleminderit. Edhe me të vërtet lokalin pe bëjshit bukur edhe ju vetë me shoqe. Faleminderit shumë. S'pas ka nevojë për drita hiç. e, mm, Jam interesum se ka herë po më hupën edhe met, po, një dy ora espresso pasni, po? Po, kena. Edhe kavalli pasni? Po, kena. Se i ko, se krejti pasni? Kemi. Atëherë një dy ora të bukra për motrat e mia e me i ndru, doshta. Në rregull. A me i këto me i ndru e me i marrë? Do më thonë donë milon këto, mi marrë dy tjera, po? A, të lumë, po ma lexojshe trunin ti. Garant ma din edhe numrin. U shëgarita pak. Ani, pro, me knaqësi, zgjedh me një dy ora të bukra, qështu qysh je vetë, edhe tani, e i ndroj.